Shpendi e gëlltiti të gjallë, por ngjala i çau fytin dhe shpëton. Këto imazhe janë vërtetë rralla. Një fotograf nga Shtetet e Bashkuara arriti që të fokusojë në aparatin e tij momentin kur një ngjalë i çan fytin shpendit dhe i shpëton stomakut të çafkës. Ngjala e gjarpër, qëndron në rërë të butë dhe shpendi e gëlltiti të gjallë pa e ditur se do të ishte viktimë. Autori fotove i ka shpërndar ato në Instagram ku tregon gjallën që del nga fyti i çafkës, teksa ajo fluturon në qiell. Shkova në rezervat për të fotografuar dhe elpra e shqiponja ose gjëra të tjera që mund të ishin interesante. Pas fatkeqësisë së çafkës, ajo nisi të ndiqej nga dy shqiponja të reja që e kuptuan halljen e saj dhe me siguri e kanë vrarë. Në fillim unë besova se çafka ishte kafshuar në fyt nga një gjarpër apo ngjalë. Vetëm kur shkova në shtëpi dhe pash fotot nga afër, kuptova se ngjala po dilte nga gryka e saj. Tregon Sam. Ngjalat gjarpër mund të rriten deri në 2 metra të gjata dhe bishti i tyre i mpret arrin deri në gjysmën e gjatësisë.